Çfarë ndodh tashmë me këtë grupim të rithemelimit? Çfarë ndodh tashmë zoti Gatilli sipas jush ose çfarë do të ndodh me rithemelimin? Rruvje e vazhdueshme, po për të cilën zoti Berisha nuk shqetësohet as pak. Sepse atë eko, atë jehon që ai ka për historinë e tij, për veklat e pushtetit që zotron, media, para, biznese, për të gjitha këto vekla, zoti Berisha do arrit të ketë gjithmonë rreth vetes disa fanatik, disa nostalgjik, disa me interesa dhe disa njerëz që nuk kanë as i dobi publike, përveç se faktit që kanë përfituar nga dashamirësia e zotit Berisha për t'i dhënë një post politik. Në përmjet cilë, mund të në përdhën i para. Në qovë se, do vazhdoj kjo, a i nuk shqetsohet. Një afton të ketë një mburoj politike institucionale. Njërës i gëlltisin akoma premtime të gënjeshtër ta. Revolucionet do tjetë premtimi yn. Po, mos bindja civile. Po, a kuptojmë se sa qesharake është bërë kjo opozit? Unë nuk e di ku e gjenë kurajën, disa nga taj që unë i quaj kolega ndë, që vazhdojnë akoma gëlltisin gënjeshtrat që prodhohen për ditë në atë parti, në atë grupim së kësht parti. Në dy vjet u shpërbë, unë e kam paralajmëruar në kuvendin e madh që u bë në stadium në 11 dhjetor të 2021-shit. Kthimi zotit Berisha, duke u drejtuar atij drejt për drejt, kthimi juaj vret të ardhmen, dhe çdo demokrat në atë kohë, mendonte, madje kishte edhe nga ata naiv, që mendonin se po përdorni zotin Berisha për të arritur qëllimet mira politike. Ka qenë naiv, i kam paralajmëruar që është naivitet. Pra, a mund përdoret Berisha? Po mos tënë. Po nuk e di pra. Të mendosh se përdor Berisha në politik, pa, është naivitet i madh. Ose është kompromentimi i madh, po e fshef mbas naivitetin. Preferojnë të quhen budallënj, që të mos quhen ata që janë vërtet, që mund të jenë të korruptuar, të kapur dhe të deformuar në karakter. Shqipëria ka nevojë për opozit. Po vërtet është vrarë shpresa, se e tha zoti Berisha. Dhe me drejtë sot një kolegu jon e trajtonte me drejtë. Është vrarë shpresa. Po shpresën në një vend nuk e mban qeveria. Shpresën një vendi e opozita. Se qeveria atje është, e do apo se do është atje. Në qofë se nuk e do qeverin, atëre ke opozitën. Kjo opozit e ka vrarë shpresën. Dhe investimi mi madhë për të vrarë opozitarizmin është Berisha. Dhe ata që ndjekin nga mbrapa. Po nuk e kuptuan këto opozitarët. Do vuajmë dhe më tepër gjithë opozitarizmin Shqipëri dhe shpresa në Shqipëri duhet e vrarë akoma. Unë i bëjthirë çdo kujt nga ata që ka menduar që këtë dhe një naivitet. Distancohuni nga kuqëndrimi. Meri vendimet e duhura.